Shumë nga klientët tanë zgjedhin dietën ketogjenike. Është një ndër dietat më të shëndetshme për njerëzit e cilët vuajnë sidomos nga patologjitë e tiroides, njerëz që vuajnë nga probleme të ndryshme nervore, sëmundje të ndryshme nervore, dhe pa diskutim për ata që duan të bëjnë një rënje të shpejtë në peshë, duke nisur nga 4 kg në muaj. Dieta ketogjenike është një dietë e cila konsiston vetëm në një përqindje të ndryshueshme, pra 70% e kalorive ditore duhet të vinë nga yndyrnat, ku këtu përmendim vajin e ullirit që është kryesori, të gjitha varet e ndryshme vegetale dhe mishin, vezat, të gjitha gjalpin e kikirikut. 20% e dietës deri në 25% duhet vijë nga proteinat dhe pjesa tjetër, pra rreth 5 deri në 10% duhet të vijë nga karbohidratet. Sasi e cila do merret vetëm përmes perimeve, sepse dieta ketogjenike nuk i përfshin karbohidratet e thjeshta apo fibrat që mund të derivojnë nga pastat, patatet e kështu me radhë. Dieta ketogjenike është shumë e efektshme pasi e vendos trupin në gjendjen e ketozës. Normalisht trupi është i mësuar për të përdorur glukozën si energji, pra si monedhë metabolike përdoret glukoza. Ndërkohë që në momentin kur ne nuk i japim glukozë trupit, do të vendoset në gjendje ketoze, ku gjithë rezervat dhjamore të trupit dhe glikogjeni që ndodhet në muskuj tan dhe në mëlçi gjithashtu do të përdoren për të prodhuar energji. Dhe duke vendosur në gjendje ketoze, trupi, ku rolin kryesor tashmë do ta bëj truri, do funksionoj përmes trupave ketonik dhe jo më përmes glukozës. Kjo gjendje bën që trupi të harxhojë gjithë rezervat e tij të yndyrës më shpejt. Prandaj dieta ketogjenike është një dietë shumë e shpejtë për dobësim dhe nuk është e pashëndetshme. Unë personalisht klientëve të mi u sugjeroj që dietën ketogjenike ta mbajnë ashtu siç është e plot për një periudhë maksimalisht 2 mujore, pasi për të vënë në gjendjen e ketozës është relativisht e vështirë, pasi duhet të përjashtuar nga dieta frutat, e lejohen vetëm boronicat ose disa luleshtrydhe, pra sasit janë shumë të përcaktuara dhe specifike. Ndërkohë që nëse ne nuk do konsumojmë fruta ose perimet e tjera në sasi të lartë, rrezikojmë të bëjmë avitaminoza. Prandaj dieta ketogjenike është një dietë që duhet mbahet e plot deri në 2 muaj. Nëse ju bëni një pauzë, një mujore, pastaj mund ta rifilloni përsëri. E sugjeroj shumë, sidomos për femrat, të cilat mund të kenë probleme hormonale. Hormonale në sensin jo vetëm të hormoneve të tiroides, por edhe hormoneve seksuale femërore, që janë thelbësore dhe janë shkaktare të problemeve të ndryshme me peshën. Prandaj dieta ketogjenike është numri 1. Nëse ju planifikoni të nisni një dietë për sezonin e verës, nëse jeni femër, unë sugjeroj dietën ketogjenike.